Gjoni kapitulli 13, vargje 34 deri në 35. Jezusi na jep një urdhërim të ri dhe dashuria është shenja dalluese e dishepullit. Po ju jap një urdhërim të ri: ta doni njëri tjetrin sikurse unë ju kam dashur. Ashtu edhe ju ta doni njëri tjetrin. Prej kësaj do t'ju njohin të gjithë që jeni dishepujt e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin. Sipas një tradite të lashtë, të ruajtur nga shkrimtari Jeorim, rreth viteve 400 pas Krishtit, apostulli Gjon, i njëjti Gjon që shkroi fjalët e tekstit ton, jetoi deri në pleqëri të thellë në qytetin e Efesit. Ai ishte i fundit nga 12 apostujt që kishte mbetur gjallë. Njeriu që kishte mbështetur kokën mbi kraharorin e Jezusit në darkën e fundit, tani ishte aq i dobët sa nuk mund të ecte vetë. Të dielave dishepujt e tij mbanin në krah dhe e sillnin në mbledhjen e besimtarëve. Bashkësia gjithmonë priste me padurim çfarë do të thoshte apostulli, që ishte i fundit, njeriu që kishte parë me sytë e tij Krishtin e ringjallur. Por Gjoni plak me zë të dobët thoshte gjithmonë të njëjtën fjali, dhe të dielën pas asaj përsëri e njëjta. Thoshte: fëmijë të vegjël, duajeni njëri tjetrin. Më në fund, dishepujt e lodhur nga përsëritja e pyetën: mësues, pse thua gjithmonë vetëm këtë? Dhe Gjoni u përgjigj me fjalë që kanë njehuar në përshekuj. Sepse ky është urdhërimi i Zotit. Nëse zbatohet vetëm ky, mjafton. Apostulli që kishte dëgjuar me veshët e tij fjalët e Gjonit, pra, tek kapitulli 13, 34 dhe 35, në fund të jetës së tij, i kishte përmbledhur të gjitha në një fjali të vetme. Ai e kishte kuptuar se gjithçka që Jezusi mësoi, gjithçka që Jezusi bëri dhe gjithçka që Jezusi kërkoi prej nesh, mblidhet në këtë urdhërim: duajeni njëri tjetrin. Sot do të ndalemi pikërisht aty ku u ndal apostulli plak, te ky urdhërim i ri, i dhënë natën para kryqit në dhomën e sipërme, pak çaste pasi Juda kishte dalë në errësirë. Fëmijë të vegjël, duajeni njëri tjetrin. Gjoni, kur e pyetëm pse përsëriste gjithmonë, ai përgjigj: sepse ky është urdhërimi i Zotit dhe nëse zbatohet vetëm ky mjafton. Dashuria është urdhërim, jo ndjenjë rastit. Jezusi nuk dha sugjerim, as këshill, dha një urdhërim. Po të vëmë re fjalën e parë të rëndësishme të tekstit, urdhërim. Jezusi nuk tha: po ju jap një sugjerim të ri, një këshill të re, apo një ide të re, apo një ide të bukur. Ai tha: po ju jap një urdhërim. Në gjuhën origjinale të dhjatës së re, fjala e përdorur këtu mbart kuptimin e një porosie të re, një porosie zyrtare, një udhëzim me autoritet, e njëjta fjalë që përdoret për urdhërimet e Perëndis. Dashuria, pra, nuk është çështje çfarë të pëlqen apo humori, por përsëri Jezusi e quan të ri këtë urdhërim. A nuk kishte urdhëruar Perëndia dashurinë që në dhjatën e vjetër, për shembull te Levitiku 19:18, thotë duhet të afërmin tënd si veten tënde? Sigurisht që po. Mirë, po fjala origjinale për të ri këtu nuk ka kuptimin e diçkaje të re në kohë, por të re në cilësi, e re në llojin e saj, e freskët, e një natyre të re. Ajo që e bën të ri urdhërimin nuk është dashuria në vetvete, por masa e re, sikurse unë ju kam dashur. Standardi i vjetër ishte si veten tënde, standardi i ri është si Krishti, dhe ky është një standard pafundësisht i lartë. Vetë Jezusi, pra, e kishte vendosur dashurinë në qendër të gjithë ligjit hyjnor. Duaj Zotin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë mendjen tënde. Ky është urdhërimi i parë dhe i madhi, dhe i dyti i ngjashëm me këtë është: duaj të afërmin tënd por si veten tënde. Mateu 22 vargje 37 deri në 39. Dhe më vonë, po ky apostull Gjon do të shkruante në letrën e tij të parë se dashuria për vëlla nuk është opsionale për atë që thotë se do Perëndin. Dhe ky është urdhërimi që keni marrë nga ai që do Perëndin të dojë edhe vëllain e vet. E para Gjonit kapitulli 4 vargu 21. Zbatimi është i qartë, nuk mund të presim derisa të na vi dashuria për vëllain apo motrën. Dashuria biblike nuk fillon te ndjenja, fillon te vendimi për të bindur. Ndjenja shpesh vjen pas veprimit, jo para tij. Kur Jezusi na urdhëron të duam, do të thotë dashuria është e mundur sepse Perëndia nuk urdhëron kurrë të pamundurën, pa dhënë edhe hirin për ta zbatuar. Masa e dashurisë, sikurse unë ju kam dashur. Ai e tha këtë natën që po tradhtohej pasi lau këmbët e të gjithëve. Në zemra urdhërimit të ri gjendet në këto 4 fjalë: sikurse unë ju kam dashur. Jezusi nuk na jep një përkufizim abstrakt të dashurisë. Ai na jep një portret të gjallë veten e tij, dhe mendoni për çastin kur tha këto fjalë, ishte nata e tradhtisë, pak minuta më parë, ai ishte gjunjëzuar para dishepujve dhe u kishte larë këmbët. Përfshir këmbët e Judës, që do ta tradhtonte, këmbët e Pietrit, që do ta mohonte, këmbët e të gjithëve që do ta braktisnin. Kjo është dashuria që ai vendos si mas. Dhe si na deshi Krishtin. Ishte një dashuri vetmohuese. Ai na deshi i pari, papritur, që ne ta meritonim. Ai na deshi kur ishim armiqtë e tij, jo miq. Por Perëndia
e tregoi dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq për ne. Romakët 5:8. Ai na deshi me një dashuri vetmohuese që zbriti nga lartësia më e madhe në thellësinë më të madhe. Tek Filipianët ai vazhdon edhe thot: "Kini në ju pa të ndjenjë që ishte në Jezu Krishtin", na thot Pali, i cili edhe pse ishte në trajt Perëndije nuk e çmoi si një gjë ku të mbaje fort të qenit barabar me Perëndin, por e zbrazi veten e tij duke marrë një trajt shërbëtori, duke u bërë i bindur deri në vdekjen e kryqit. Pra, Filipianët kapitulli 2 vargu 5 deri në 8. Vazhdojmë, po tek Gjoni 15 ai thot: "Askush ka dashuri më të madhe nga kjo të jap jetën e vet për miqtë e tij." Kjo pra është masa jonë e dashurisë që merr iniciativë, që fal para se të kërkosh falje, që shërben pa llogaritur koston, që jep veten. Kur pyesim deri ku duhet ta dua vëllain tim, përgjigja nuk është një vije kuqe diku në mes. Përgjigja është kryqi. Apostulli Paul e përmbledh: "Esi në dashuri sikurse edhe Krishti na deshi edhe na dha veten e tij për ne." Efesianët 5:2. Dashuria është shenjë dalluese e dishepullit. Për kësaj do t'ju njohim të gjithë që jeni dishepujt e mi. Ndaluni një çast te kjo fjali. Jezusi po thot se bota ka të drejtë të na gjykojë dhe kriteri i gjykimit nuk do të jetë sa bukur këndojmë, sa e saktë njohim doktrinën, apo sa i madh është numri ynë, sa i bukur është vendi ku mblidhemi. Kriteri është një dhe vetëm një: dashuria jon për njëri tjetrin. Çdo grup njerëzor ka shenjë vetdalluese. Ushtari njihet nga uniforma, studenti njihet nga diploma, njihet nga pasaporta. Po i krishteri nuk njihet nga një simbol i varur në qafë. As nga një emër i shkruar në regjistër, por nga një jetë e dukshme dashurie. Dashuria është uniforma jon, diploma jon, pasaporta jon, përpara syve të botës. Gjoni e dëgjoi këtë fjalë natën e darkës së fundit. E ktheu më vonë në një test vetshurtimi për çdo besimtar. Ne e dim se kemi kaluar nga vdekja në jetë, sepse i duam vëllezërit, kush nuk e do vëllain e vet mbetet në vdekje. E para e Gjonit kapitulli 3 vargu 14. Po ashtu Gjoni vazhdon dhe thot: "Shumë të dashur, le ta duam njëri tjetrin sepse dashuria është nga Perëndia. Dhe kushdo që ka lindur nga Perëndia dhe e njeh Perëndin, ai që nuk e do nuk e ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuri." E para e Gjonit kapitulli 4 vargu 7-8. Dhe kjo dashuri nuk prodhohet nga forca jonë njerëzore. Ajo është fryti i frymës që banon në ne. Por fryti i frymës është dashuria, gëzimi, paqja, durimi, mirëdashja, mirësia, besnikëria, zemërbutësia dhe vetkontrolli. Historia e kishës së hershme vërteton fuqinë e kësaj shenje. Shkrimtari Tertulian, rreth vitit 200 pas Krishtit, dëshmon se paganët e perandorisë romake thoshnin me habi për të krishterët: "Shikoni si duhen midis tyre. Në një botë të ashpërt ku sklavi nuk kishte vlerë dhe i varfëri harrohej, të krishterët kujdeseshin për jetimët, ushqenin të varfrit, vizitonin të burgosurit dhe rrezikonin jetën duke shërbyer të sëmurët gjatë murtajave. Bota nuk u bind nga argumentet e tyre para se të manitej nga dashuria e tyre." Ungjillëzimi më i fuqishëm i kishës së parë nuk ishte një fjalim, ishte një bashkësi që donte dhe falte dhe ndante dashuri. Dashuria vërtetohet në veprim, jo vetëm në fjalë. Nëse dashuria është shenja jon dalluese, atëherë ajo duhet të jetë e dukshme. Dhe e dukshme bëhet vetëm kur vishet me vepra. Bota nuk mund të shohë ndjenjat tona, ajo sheh vetëm veprimet tona, prandaj apostulli Gjon na paralajmëron: "Djema të rinj, të mos dua me fjalë, as me gjuhë, por me vepra." Dhe në të vërtetë para Gjonit kapitulli 3 vargu 18. Si duket dashuria kur vishet me vepra? Apostulli Paul na jep portretin më të plotë në të gjithë shkrimin dhe vini re se çdo tipar është një veprim ose një qëndrim i dukshëm, jo një ndjenjë e fshehur. Tek e para Korintasve kapitulli 13 vargjet 4 deri në 7. Dashuria është e durueshme, plot mirësi. Dashuria nuk ka smir, nuk vë në dukje, nuk rekoset, nuk sillet në mënyrë të pahishme, nuk kërkon të sajat, nuk pezmatohet, nuk dyshon për keq, nuk gëzohet për padrejtësitë, por gëzohet me të vërtetën. Duron të gjitha, i beson të gjitha, i shpreson të gjitha, i mban çdo gjë. Praktikisht çdo të thotë kjo për bashkësinë tonë, do të thotë mbajmë barrën e njëri tjetrit. Mbani barrën e njëri tjetrit dhe kështu do të përmbushni ligjin e Krishtit. Do të thoshte Pali te Galatasit 6:2. Do të thotë ta ndërtojmë njëri tjetrin përpara vetes. Duajeni njëri tjetrin me dashuri vëllazërore në nderim, tregoni kujdes me njëri tjetrin. Romakët 12:10. Do të thotë të falim ashtu siç jemi falur. Jeni të mirë dhe të mëshirshëm njëri me tjetrin, duke falur njëri tjetrin sikurse Perëndia ju ka falur në Krishtin. Efesianët 4:32. Dashuria me vepra ka emër dhe adresë. Ajo është telefonata për motrën në semur, është vizita për vëllain e dekurajuar, është fjala e mirë për atë që ka lënduar,
është dora e hapur për familje në nevojë, është durimi me atë vëlla që ka karakter të vështirë, është qëndrimi pranë atij që të gjithë e kanë harruar. Nëse dashuria jo nuk përkthehet kurrë në kohë, në para, në durim dhe në sakrificë, atëherë është vetëm fjalë. Dhe fjala pa vepër, thot Gjoni, nuk është dashuri e vërtetë. Kemi 4 të vërteta për të jetuar, nga Gjoni 13, 34, 35. Së pari, dashuria është urdhërim, nuk presim ndjenjën, i bindemi Zotit. Së dyti, masa e saj është Krishti. Sikurse unë ju kam dashur, dashuria që lau këmbët, që fali armiq, që dha jetën. Së treti, dashuria është shenja jon dalluese. Bota do të na njohë si dishepuj jo nga fjalët tona, por nga dashuria jon për njëri tjetrin. Dhe së katërti, kjo dashuri vërtetohet në vepra, me duar, me kohë, me durim, me sakrificë. Pyetja me të cilën sfidohemi sot është e thjeshtë dhe e drejtë për drejtë. Nëse dikush do të vëzhgonte bashkësinë tonë për një muaj, nëse dikush do të na vëzhgonte ne për një muaj, mbledhjet tona, takimet tona, sjelljet tona, jetën tonë, si flasim me njëri tjetrin, si sillemi, a do të arrinte në përfundim? Këta duhet të jenë dishepujt e Jezusit, sepse shikoni si duhen midis tyre. Urdhërimi është dhënë, modeli është treguar, fuqia është dhuruar nëpërmjet frymës së shenjtë. Ajo që mbetet është bindja jon. Le të dalim nga ky vend të vendosur që bota të na njohë. Jo nga emri ynë, jo nga ndërtesa jon. Fëmijë të vegjël, duajeni njëri tjetrin sepse është urdhërimi i Zotit dhe nëse zbatohet vetëm ky mjafton. Për kësaj do t'ju njohin që jeni dishepujt e mi. Për ta mbyllur edhe një herë, a do të thoshte bota për ne, shikoni si duhen midis tyre? Dhe Jezusi thot, për kësaj do t'ju njohin të gjithë që jeni dishepujt e mi, prej dashurisë. Zoti ju bekoft. Paqja dhe hiri i Perëndisë qoftë me gjithë secilin prej jush.